Ungjilli I sotëm është një paravoli që tregon Zoti. E thotë ishte një zot shtëpie dhe ndërtoi një vresht. E rrethoi me gardh, thotë. Hapi një vend ku bëri tirën, aty ku shtypet rrushi, ndërtoi një kull dhe ia dha disa bujqve që ta punonin. Dhe kur erdhi koha e të vjelave, që I Zoti ishte larguar në një vend të largët, dërgoi shërbëtorët e tij për të mbledhur frutat. Dhe bujqit nuk I pranuar. Njëri thonë ran, tjetrit e vran, e të tjerëve ja bën pashu. Dërgoi për së dyti shërbëtorë akoma më shumë, po dha atyre ja bën për të njëjtin gjë. Dhe tha që do dërgoj birin tim, thot. Do kenë, thot, respekt për të. Por ata kur pan birin bujqit, thanë ky është trashëgimtari, thot, le ta vrasim, thot, dhe nxorën jashtë vreshtit dhe e vranë. Dhe Zoti ju kthehet dhe I pyet shkronjësit dhe farisejt që ishin rrotull, kur të vi, thot I Zoti vreshtës, thot, çfarë do ju bëj këtyre? Dhe këto I thonë, keq më keq do I bëj, thot, do I vrasi ato, thot. Dhe Zoti në vazhdim bisedën me farisejt thot dhe këto fjalë, që mbretëria e qiellit thot do mberet nga ju, thot, dhe do I jepet një tjetër populli, thot, që jep fruta. Kjo është paravolia që tregon Zoti. Ne e lexojmë ungjillin jo vetëm thjesht për kujtuar pjesë të ungjillit, por sepse ungjilli na flet ne. E si çdo fjalë e Zotit është për çdo kohë. Dhe kjo paravoli është shumë e rëndësishme për të kuptuar jetën tonë shpirtërore, sepse prandaj lexojmë në ungjillin dhe mësimet e Zotit që të ndryshojmë jetën tonë. Së pari, Zoti kur ju fliste, ju drejtohej te udhëheqësve të Izraelit. Dhe ata që ishin atko e kishin shumë qartë se çfarë do thotë fjala vresht. Ishte e famshme kënga e vreshtit nga profeti Isaia, që thot vreshti I Perëndis është populli I Izraelit. Dhe dinin shumë mirë se çfarë do thonte për bujqit dhe për gjithë të tjerët. Dhe prandaj dhe zemrimi I tyre është I madh kundër Zotit, sepse po e kuptonin që po fliste kundër tyre. Dhe padyshim që paravolia flet pikë së pari për popullin e Izraelit, I cili Zoti I dha gjithçka, pa profetët I vrau, madje vran dhe kryqëzuan dhe vetë Zotin. Por paravolia nuk ndalet vetëm në këtë, vazhdon edhe me vreshtën e re, që është kisha sot. Dhe kisha e sotme është vreshta e Zotit. Dhe gjithë ato që punojnë në kish, qofshin episkop, priftëri, kishtar, laik, duhet kujdesen që vreshta të japi fruta, që kur të vi Zoti për të kërkuar, të japin frutat dhe jo të kthehen duar bosh. Përpara se tregonte këtë paravoli, është një episod tjetër në ungjill. Zoti po ecte dhe pa një fik, I cili ishte mbushur gjithë gjethe, dhe kërkoi atje dhe nuk pas një kokër fiku. Edhe Zoti tha kur mos u bë frut, thot, nga kjo pemë, dhe pema u tha. Kjo histori është shumë e rëndësishme për gjithë secilin nga ne, sepse nuk mjafton vetëm thjesht kujtojmë që kjo ishte një profeci për çfarë do ndodhte me Zotin, dhe ashtu u vërtetua populli. Krerët e popullit, farisejt, shkronjësit nuk e pranuan Zotin. Madje siç tregon dhe Zoti në paravoli, po ashtu ndodhi, e vranë jashtë mureve të Jerusalemit, sepse Jerusalemi ishte vreshti I Perëndis. Nuk e pranuan mësimin e tij. Dhe kur e dëgjojmë këtë gjë ne I kritikojmë ata. E ndoshta mendojmë që po të ishim ne në atë kohë do silleshim krejt ndryshe. Edhe sot ne veprojmë po të njëjtin gjë. Nëse ne nuk do japim fruta nga vreshti ynë, edhe kisha nuk do japi fruta, Zoti do e prishi atë gjë. Dhe do ja japi njerëzve të tjerë të cilët do japin fruta. Askush nuk ka monopolin e Perëndis. Monopolin e Perëndis nuk e ka asnjë njeri, asnjë popull dhe asnjë shtresë. Dhe gjithë njerëzit që japin fruta janë vreshta e vërtetë e Perëndis. Dhe çfarë do thotë kjo në kuptimin ton personal, në jetën tonë? Do thotë që gjithë secili nga ne ka detyrën për të dhënë fruta me jetën e tij. Sepse është shumë lehtë të kritikojmë Izraelin e vjetër. Është dhe lehtë të kritikohen klerikët e kishës së re, të Jerusalemit të ri, por çdo njeri nga ne është punëtor I vreshtit. Çdo shpirt njerëzor është një ardhi e cila duhet japi fruta. Nëse nuk do japi fruta, ajo do thahet. E çdo gjë që thahet nuk vlen më, thot, po do hidhet jashtë. Çfarë janë frutat që duhet japi një besimtar? Frutat që do japi një besimtar janë pikërisht fruti I rrushit. Nëse do e dëgjonit me kujdes paravolin, Zoti thot disa fjalë. Thot mbolli një vresht dhe e rrethoi me gardh. Bëri një tir, thot aty ku shtypet rrushi dhe ndërtoi një kull. Çfarë do thonë gjithë këto simbole te kjo paravoli?
Vreshtin e thamë që ishte populli i Izraelit dhe sot është kisha e Perëndisë. Po çfarë është gardhi? Gardhi është mësimi i Zotit. Ashtu siç vreshta rrethohet me gardh, që mos ta dëmtojnë qoftë njerëzit, hajdutët, mos ta dëmtojnë qoftë kafshët e egra, ashtu dhe mësimi i Zotit është një gardh rreth shpirtin ton, që ne mos dëmtohemi dot nga jashtë, as edhe nga brenda. Nëse do ruajmë porosinë e Zotit, të gjithë porositë që ka dhënë Zoti, mos vidh, mos vrit, mos shkel kurorën e të gjitha të tjerat, pa dyshim që gardhi do jetë shumë i fuqishëm, edhe vreshti jonë nuk do prishet e do japi fruta. Por nëse ne fillojmë e heqim një nga një hujt e gardhit, njëherë nuk pyesim, vjedhim, njëherë gënjejmë, një japim dëshmi të rreme, shkelet kurora, bëhet një jetë imorale, pa dyshim që gardhi prishet. E një gardhi i prishur do shkatërroj vreshtën, dhe ajo vreshtë nuk do japi fruta. Zoti na drejtohet gjithë secilit nga ne për të dhënë fruta, sepse ardhia që ka mbjellur është e Perëndisë. Për fatin tonë të keq, në kohën e sotme, ne dëgjojmë shumë gjëra që janë kundër mësimit të kishës. Ja për shembull, për jetën e njeriu. Çdo njeri sot ka filluar thotë, është jeta ime, bëj çfarë dua. Është trupi im, bëj çfarë dua. E para është gënjeshtër, sepse jeta është një dhuratë nga Zoti, e ka dhënë Perëndia. Dhe nuk është vetëm e jotja, po është e gjithë njerëzve që janë dhe rrotull jush. Nëse një antar i familjes bën diçka, dëmton jo vetëm veten e tij, po gjithë familjen. Shumë njerëz për shkakun që kryejnë vetvrasje, e merrni me mend se si ndjehen prindrit ku fëmia kryen vetvrasje, ose kur prindrit kryen si ndjehen fëmijët. Jeta jon prek dhe të tjerët, dhe nuk është vetëm e jona. Padyshim që është e jona, por nuk është vetëm e jona. Së pari i takon Perëndisë, e së dyti i takon gjithë komunitetit të rrotullnesh. E të japësh fruta do thotë që t'i afrojmë diçka Perëndisë. Po kush janë frutat ka shi Perëndisë? Fruti ka shi Perëndisë është një zemër e pastër dhe një shpirt i ndriçuar. Nëse ne do mundohemi të ndriçojmë zemrën tonë dhe shpirtin tonë, padyshim që do japim shumë fruta. Do japim fruta për veten tonë dhe për njerëzit që janë rrotullnesh. Nëse ne nuk ndërtojmë dashurinë brenda zemrës tonë, a nëse ne nuk përpiqemi për ndihmuar njerëzit që janë rrotullnesh, kjo do jetë një ardhi e tharë që nuk jep asnjë frut. Dhe një ardhi që nuk jep asnjë frut, ajo ardhi dhe vresht do prishet. Le të mundohemi që t'japim fruta, e le të mundohemi që ta mbajmë mësimin e Zotit, sepse kush janë frutat e Perëndisë në fjalimin që bën Zoti? Isha thot i zhveshur dhe më veshët, isha i uritur dhe më shtyhet, isha në burg dhe në spital do të erdhët në pat. Nëse ne mendojmë që jemi të krishterë e nuk i bëjmë këto veprime, do thotë që nuk jemi të krishterë, sepse një ardhi mund prodhoj gjethe, por nëse nuk jep frutin, ajo nuk vlen. E njeri mund thotë që unë besoj, por nëse besimi i tij nuk jep vepra, ai besim është i kotë dhe është një besim i tharë. Dhe një besim i tharë nuk mund ta ndryshojë ne. Vetëm një besim i vërtetë që prodhon fruta të vërteta, ai besim është i pëlqyer tek Perëndia, e padyshim do japi fruta. Dhe i pari që do shijojë këto fruta do jetë vetëm ky, po jo vetëm ky, edhe njerëzit që janë rrotull ti. Le të lutemi Zotit që të japi fuqi, që ta ruajmë gardhin e vreshtit me devotshmëri, që do thotë mësimin e Zotit. E le të përpiqemi që të japim fruta, e kur të vi koha që Zoti do vi na marrë ne, të kemi disa fruta për t'i dhënë, që ardhia jonë të jetë përjetësisht në jetë, sepse këtë ka premtuar Zoti. Nëse ne nuk japim fruta, atëherë nuk do kemi asnjë lloj përmirësimi në jetën tonë. Se si mund ta quajmë në veten të krishterë e përsëri nuk ndjekim mësimin e Zotit. Ai që më do mua, thot Krishtin unë gjill, e ruan porosinë time. Nëse ne nuk ruajmë ligjin e Zotit, nuk e duam Zotin. Edhe kur e themi me buzë, përsëri nuk e dua. Nëse ne nuk ruajmë ligjin e Zotit, do thot nuk e besojmë atë. Edhe po ta themi me buzë dhe mos ketë vepra, do thot që se kemi besuar. Prandaj le ta ndezim kandilin e shpirtit tonë. E le të ndriçojmë do skut shpirtit tonë e ta pastrojmë. E duke ndriçuar veten, padyshim që do jemi në gjendje ndihmojmë dhe njerëzit që janë rrotullnesh, sepse jeta na është dhënë jo vetëm për vete, por për gjithë komunitetin. Krishtërimi beson që një qenie njerëzore nuk është një individ i izoluar, po është një qenie komunitare, që kemi përgjegjësi për veten tonë dhe për gjithë njerëzit që janë rrotullnesh. Amin.